Për shëndetje në zënës të dashur, unë jam mentor hajrizi në dënës i gjuhës Shqipe. A ka më mirë se të diskutojmë së bashku për dashurin? A ka më mirë se ta duam vëlajn, ta duam motrën, por a ka më mirë se sa ti duan për tanë dhe jo vetëm. Sot do të flasim për dashurin dhe njësë si more që do të mësojmë sot për dashurin mba në titullin. Të jetësh, të dashurohesh, të kuptohesh. Në fakt, kjo është një ligjerat e profesorit Leo Buth Në vazhdim, ju do të kuptoni më shumë për ligjeratën dhe fjalët madhështore që profesori i thot. Por para prakisht, vazhdoj me rezultatet e të nëzënit për orë mësimore. E që janë, Kupton se mësohet lënda mësimore dashuria. Shpjegon se dashuria mund të mësohet, diskuton për fjalët si urejtje e respekt, fjalët kyç jetë dashuri urrejtje respekt kuptim dhe teksti që ju si gjithë një duhet ta keni para vetes është leximi letrar 8 në faqet 133 134 nëse jeni të gatshëm të dëgjoni do t'ju tregoj si mund të jetë e bukur dhe e denjë jeta. Është një thënie pra shumë shumë madhështore e profesorit Leo Bus Caglia, një thënie e jashtëzakonshme. Por e shihni edhe libri në të njëjtën kohë që mban titullin të jetosh, të dashurosh dhe të kuptohesh. Pra, ky është libri i profesorit Bus që në kësisht ka qenë një ligjerat të jetësh, të dashurësh, të kuptohesh. Vajdojmë, këtu po e shohim në ekran një djallësh është duke menduar diçka. Po në fakt, qëfar është duke menduar nduar kjo hm. Ja, pra qëfar është duke menduar? Po me ndonë di shka. Qfar paracet kjo fotografi këto? Në? Hm? Kjo fotografi këto na të regonë se kemi të bëjnë me dashurin. Por, me dashurin për të vlajnë dhe motrën. Por, ashtë kjo një koncept aqin gusht që ka të bëjnë vetëm për dashurin mes të vlajt dhe të motrës, do t'a kuptoni në vazhdim. Në shkollat në Kosovë, mësohen këto lëndë mësimore, gju Shqipe, gju Angleze, matematikë, histori, geografi, artë muzikor e shumë lëndë të tjera. Por këto që unë po i përmen tani, njëkosisht janë edhe si drejtime në për fakultetet përkacet të Universitetit të Prishtinës. Por, a ka Universiteti i Prishtinës, apo ndonjë shkollë tjetër në Kosovë, qoftë publike apo private, një lëndë të veçantë, një lëndë të veçantë, si që është e veçant në Amerikë. Dhe, kur flasim për Amerikën, në njërin nga universitetet e shteteve të bashkuarat të Amerikës, mësohet një lëndë mësimore shumë e veçantë, kjo quhet dashuria. Profesori i kësaj lënde, Leo Bus e filoj me 20 studentë për të vazhduar sot në shumë universitetet të botës. Në njërën nga ligjëratat e ti, profesori thekson se dashuria mund të mësohet. Dhe unë kam një pyet jetani. A duhet që kjo lënë të mësohet edhe në Universitetet e Republikës e Kosovës, por pse jo edhe në shkollat në Kosovë, mendoni dhe diskutoni me familjarët tuaj. tani do të flasim për kuptimin e fjales dashuri. Dhe shumë kush mund të kesh kuptoj fjalen dashuri. prandaj andaj unë posjel kuptimin e sak të fjales dashuri, ashtu si që edhe jep fjallori i gjuhës Shqipe. Dashuria është një ndjenjë e fuqishme dhe e thellë pëlqimi, dashamirësie e adhurimi për dikë a për diçka, që në alidhë ngusht me të. Ndjenjë e zjartë dhe e pasër për një njeri të seksit tjetër. Miqësi e thellë dhe e qilëtër. Dashuria e nënës, dashuria për adheon, për gjuhën amtare, dashuria e vërtet, e pasër, e zjartë, letër apo mesajsh dashurie, ka rënë dashuri me dikë, Bën dashuri, dashuron, kryen mardhënje seksuale me dikë, ka hedhur, ka shenjë. dashuri është dhënë shumë pas dikujt. Pra, ka hedhur dashuri dhe është dhënë shumë pas dikujt. E do, i fliste, e dëgjon, e vështronte me dashuri. Dhe kuptimi tjetër prirje e brendshme drejt diçkaje që na tërheq shumë dhe pas së cilës jepemi me dëshirë e me kënaqësi të veçantë. Dashuria për liri kryesisht dhe me kuptimin keqësues lakmi, dashuria për lavdi apo për para. Dikush është dhënë pra shumë pas parave. Dhe kemi të bëjmë me lakmin apo me dashurin për lavdi apo para. Tani do të ledzoj disa pjesë të shkëputura nga ligjerata e profesorit dhe ju ligjeratën e profesorit e keni në tekst atje në liber. Mësuesit tanë të parë janë prindrit dhe njerëzit e familjes, sepse ata janë vetëm njerë si gjithë të tjerët që kanë problemet e tyre, dobsin, forcen dhe ndjenjat e tyre na kanë mësuar vetëm atë të që din. Unë japë shumë rëndësi ndryshimit. Si mësues, duhet të besojmë të ndryshimi. Duhet ta adim se ky proces është i mundur, për ndryshe nuk do të egziston procesi i të mësuarit, sepse arsimi është një proces i vazhdueshëm ndryshimesh nuk arri ta kuptoj pëse njerëzit nuk janë të qmendur pas dëshires për të mësuar, pëse të mësuarit nuk tjuhet si më e madhja aventur në bot, duke qenë se e ndryshon dhe përsos vazhdimisht njerëjun. Zdoherë që mësojmë diçka të re, ne vetë bëhemi diçka e re, thënje të jashtë zakonshme nga profesori. Dashuria mësohet frika mësohet, para mësohet, urejtja mësohet, respekti mësohet, përgjegjësia mësohet, të pjekurit mësohet, mirësia dhe mirësjelja po ashtu mësohen. Mësohen të gjitha këto gjëra në ambientin e një shoqërie, të familjes në raportet me njerëzit. Proceset e gjuhës fillojnë në moshën një ose dy vjeqë, kur fjalët fillojnë të transmetojnë përmbajtjen e një ndjenje të një sendi apo të një mendimi dhe janë fjalët me të cilat ju krijoni lidhjen tuaj me to do të jetoni gjatë gjithë jetës jam pikërisht fjalët që mund t'ju mashtrojnë duke u bërë gardh ose që do t'ju bëjnë të lirë. Kjo është jashtëzakonisht e rëndësishme. për detyrë shtëpie do të bëni një pun të pavarur, pra do të përpiloni dy lista fjallësh. Në të majtë mund të bëni listën me fjallë të mira dhe në të djathë mund të bëni listën me fjallë të këqia. Për shamull, të fjallët e mira mund të bëni i bukur dhe të fjallët e këqia mund të bëni i shëmtuar. Kjo pra është detyra që ju duhet ta bëni në shtëpi. Mbillni dashuri, jo rëjtje. Miru pafshim.